Automjetet që qarkullojnë në drejtim të Vlorës do të kalojnë në pjesën e autostradës Levan-Vlorë. Ministri i Transporteve Sokollo Dashi, i cili inspektoi punimet e fundit në aksin Fier-Vlorë, bëri publik dhe hapjen e këtij segmenti të rëndësishëm, i cili përfshin në rrugën nga dalja e qytetës Levan, kalon përmbi urën e re në lumin Vjos e lidhet me autostradën për në Vlorë. Dhe ka kaluar 4 muaj dhe nga takimi jonë i fundit në këtë segment rrugor, për në rrugën Levan-Vlorë. 4 muaj parë hapëm pjesën nga Novosela drejt Vlorës, sot hapim në gjithë trajektorin autostradën Levan-Vlorë në dy kursit e para, pra nga këtë moment dhe tutje, tranziti nga Fieri drejt Vlorës dhe bërë përmes autostradës së re, sigurisht e hapur për gjysmë fillimisht, pra vetëm me dy kursi, kam betur shtresa e fundit e tapetit në dy kursit e tjera, kam betur dhe përfundimi i sinjalistikës dhe i masave mbrojtse. Ministri Oldashi shtoi se së shpejti do të nisin punimet për bypassin e Fierit dhe të Vlorës, vepra të cilat do të kompletojnë boshtin rrugor të jugut të vendit. Përfundimisht në sezonin e ardhshëm turistik, Vlora do të ketë në funksion autostradën Levan-Vlorë dhe shoqëruar kjo dhe me nënshkrimin 10 ditë më parë të financimit për bypassin e Fierit dhe për bypassin e Vlorës, i japim një rrjet rrugor shumë të përshtatshëm të gjithë sezone, duke shërbyer funksionalitetit të rrjetit kombëtar, por më së shumti funksionimit të rrjetit rrugor që çon drejt Vlorës, drejt Fierit. Më pas ai është ndalur në urën e re të ndërtuar mbi Vjos, e cila përbën dhe veprën më të rëndësishme të artit në këtë autostradë. Ajo është e lloj të veçantë e tipit rrëshqitëse dhe për ndërtimin e saj u punua më shumë se 2 vite e gjysëm. Ura është e gjatë rreth 125 metra dhe ka një gjerësi prej 25 metrash në të dy kahet e kalimit të saj. Në lumin Vjos janë ndërtuar disa këmbëza prej betonit, të cilat mbajnë me vete konstruksionin metalik të urës. Autostrada Levan-Vlorë ka një gjatësi prej 25 km, gjerësi prej 31.5 m dhe përbëhet nga 4 korsi. Shpejtësia e lëvizjes së mjeteve do të jetë 120 deri në 130 km/h.